Problematika e infrastrukturës rrugore në Durrës është e njohur. Pas rreshjeve të shiut, ajo që ngelet në shumë rrugë e sheshe është balta. Gropa të mbushura me ujë dhe nervozizëm nga ana e këmbësorëve. Është kjo panorama që shfaqet në rrugët dytësore të Durrësit. Me kamerën e Adriane Televizion, po ju njohim sot me problematikën e lagje me numër 16 ose rrugën pranë tregut industrial. Konkretisht në rrugën Isak Metalla, pamjet janë këto. Rruga në të gjithë gjatësinë e saj është e mbushur me gropa. Ata që penalizohen të parët janë këmbësorët, të cilët duhet të mendohen mirë se ku të hedhin këmbët. Edhe drejtuesit e automjeteve përballen me vështirësi, duke qarkulluar mes gropave. Kjo është një prej shumë lagjeve problematike dhe të tilla në Durrës has shumë.